Mëngjes, mirë se keni ardhur në ABC në mëngjesit të ja, ku jemi sot në këtë martë datës 20 dhjetor 2022. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, Keli. Mirëmëngjes të gjithëve, një ditë të mbar, të mbar për të gjithë. Mirëmëngjes, Romina. Mirëmëngjes, zoti Demi. Që ke zgjuar nga gjumi që dia, po vazhdon në një situatë. Jo, ende nuk jam zgjuar as sot. Përpiqem. Mos ke ngatru televizion sot se ke me ngjyrat e klanit. Aspiroj. Apo e ke me ngjyrat e vllaznisë. Aspiroj, aspiroj për të dyja gjërat. Aspiron, aspiron. Mrekulli. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, Fabi. Mirë. Shumë mirë. Mirë, a? Ka diçka që shkon? Jo, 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 jo. Aq më tepër që nesër do jetë data 21 dhe do shpjegojmë pse në Tiranë ka një shesh me emrin 21 dhjetori. Po deri nesër do presim, ose se kemi almanakun, ne kemi. Ne çfarë kemi pritur s'po presim deri nesër. Kan filluar festat e fund vitit, janë këto festat e ndërmarrjeve. Gjen vetë pa dashje për shembull në festën e fund vitit në PV-s. Sepse ke ngatruar lokalin për tikur të festa e televizionit ose e radios, cilës i përket, domun. Megjithatë, festat e fund vitit kanë disa akte zhvillimi. Një akt është vajtja dhe zbavitja, qëndrimi pa gjumë, apo jo, Romina? Po, zoti Demi. Po. Po nuk kam qenë në parti. A, nuk e qenë, nuk e qenë në parti. Ende. Por, ajo që ka është kryesorja janë para përgatitjet. Po. Para përgatitjet, shkosh të parukjeri, për shumull, është... Dhe para përgatitje një javore. Po, pra, po. Se gjeshi... varë nga vëndi ku do shkosh, si do rrgullosh flokët, qëfar do veshësh, dhe esh e përshtatshme me ambientin ku do të shkosh. Oho, ja, ne një mihalë, një mihalë. Për shumë, ne kemi pesën të premte. Kush ne? Kush ne? Si staf. Ne të ABC-s. Të ABC-s e mëngjesit. A, së mëngjesit. E kemi të premte, sa mirë, sa mirë. Kemi filluar gjenë fustanin, veshjen, vëndin. Dhe unë do të shkoj të parokeri, besoj? Po. Po juve kur e kemi, bashkë kemi, në një ditë. Bashkë, bashkë. Unë do të bëj festën me Skype, me lidhje direkte. Po, i parnishëm do jeshtë gjithë. Ju asë një herë si zotit Demi. Po, pra po. Jam nga këta që prish festa, do më dhëmë, mos pjesë marë e në time. Por, falemderit shumë që i gasim të bësh një lidhje me Skype. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Ne me Skype bëjmë emisionet, duke më bëjmë me një fest, do më dhëmë shumë rat. Por, le të përqendrohemi te parukjeri. Të përqendrohemi. Të gjesh një parukjer sot të lirë në për Shqipëri, për para festave është gjë e rallë, domethënë është gjë e serioze. Po, pra, po, pra, po. Dhe thon pastaj që s'ka punë. Punë ka. Po, ka dhe profesionist, domethënë mos flisni kështu domethënë. Prandaj le të shohim kur parukieri është edhe me sense worry, sense shumë zhvilluar humori, mbasi ka ndejur 12 orë në këmbë, ka vendosur të çuditë klientët. Okej. Okay. Të tallë mendimin. Patjetër. Mendoj që është... Nuk ti do me thënë... A bëm pun kjo shtiza për qervikalë? Provoj një njërë. Nuk do ishte ide e keje, nuk do ishte ide e keje. Do me ndosh për trup, pastaj. Po, pra, po, pra. Qëtiri dhe trupu. Atëre, kemi një, jo konflikt, pa asë qef mbedje, por një loj qude, sepse nuk po e kuptojmë, nuk po e kuptojmë, pse Romina është ka dy ditë që vjen e përgjumur në studio. Ajo tha që kam qenë të premten në përjetë natë dhe që dhe vuan pasojat, vuan pasojat. Bëm një investigim, sepse burimet investiguese i kemi, pavarësisht se nuk i përdorim. Të qenurit së mur nuk... Jo, jo, sepse dakord njeriu mund dali, ditë premten, mund të abuzoj dhe pak, por ka ditë në shtun, ditë në djelë për të marrë vetën, ditë në hëndu të ishte gjithë, apo jo? Por, ka raste, mua më ka ndodhë. Besoj se dhe Romina është një rast i tillë, që diku nga ora 3 e mëngjesit, kur je haj nga natyra, ke përmësysh, vendos që përpara se ti ikësh në shtëpi, me një mjet të cilën mund të ishte edhe makina jote, po ti se mban mend se ku e ke lënë, mund të ikësh në këmbë, me taksi etj. Shumë bukur deri këtu. Shkon në banjo për të sqaruar mendimet. Po. Për të freskuar grimin. Po, për të freskuar grimin e kështu me radhë, më janë disa sqarime. Për pak ujë në çaçkë këtë kokë. Dhe në atë moment merë për sipër dhe të ulesht, pushosh pak. Okej. Dhe të zëgjumi. Dhe i këtu okej. Që të zëgjumi. Po. Kujt nuk i ka ndodhë të flerë në bajo. Gjitha. Kur ka pjerë, dhe më. Që nga mrasi rrallë. Që ti Fabi? Jo, dy. Vetëm ujë. Shto dhe një. Dhe kalon ora 3, ora 4 e mëngjesit, ora 5. Kur zgjohesh,
je zoti lokalit, je vetëm tjetër. Po të të lënë qesat e hapës të kjo është problem. Marrë lekë të mëgjesit kapës. Pra ndaj, dy shoj që Romina ditë në premte. Që të thosht i ka bërë kapët shtunën? E ka mbyllur brënda. Po për Romina, nëse është mbyllur, ka qënë me vedjet plotë se nuk pi. A, nuk pi, nuk pi. A, nuk e keni këtë. Po pse me i vetëmi ish pianec në këtë, ja mundu. Të pak të një ish. Ish, se nuk dalë më për jetë natë. No. Letë shojmë se që ndodhë kur të arrojmë brënda. Më duke se këta bë kanë gjumë drege. Po, pra, po. Jo, ka dy raste që a i është futur në lokal vetëm se kështë nevojë të shkonte pa. Në toalet edhe nuk ka porositur akoma gjë. E dyta është që kur kalon e njërës e pas ke mbyll që kjerët. Ka dhe një rast të tretë, për shumë dhe ndër mbetet e nikë, nuk e kam kuptuar për shumë, se si njëri o mund të pi 10 bira në një banak mos levizi nga vëndi. Po, pra. Më ka qëluar kjo gjë, ama po piva një qaj, dhe më thënë mbetet atje në banjë. Si shpjegohë? Forsa shtytëse. Ndoshta mund të jemi shteti i parë ndaloj përdorimin e çajit. Nuk ka më keq se kajt. Po ti mos pi çaj mali o burr. Po çaj çaj. Eliksirin e profesorit Zefi. Çaj hudre. Jo, atë jo, domethënë atë jo, megjithatë të bënte mirë për çdo gjë, për tensionin. Edhe për tensionin, mrekulli, mrekulli. Kur kemi qenë më të rinj ose të vegjël, një nga po themi dëshirat më të mëdha kur vinte viti i ri, ishte një film turk për Borbardhën. Mm, unë kam menduar deri vonë që Borbardha kishte lindë në Turqi. Ku ka lind? Afër Greqi, në Çamëri, më saktë. Borbardha është Çamë, domethënë kjo këtë e di. Dhe unë jam veshur rastësisht në ngjyrat e Borbardhës. Po, je veshur tamam si Tuman Kuqi sot. Por mos ta këndojmë këngë, dalë. Borbardha na ka frymzuar. Në rini, në adoleshencë, e tjera, tjera. Ka pas dhe filma tematik me temën e Borbardhës. Filma që nuk i jepeshin në këto. E zoti Demi e një ngjirur gjë, jo? Jo, është ajo periudhë vitit që unë bëhem si Joe Cocker. Rimishërohem. Por, le të shohim se si është këndvështrimi sot për Borbardhën. Okej. E vetë një frazë ishte që, më handoj një gjësë, s'ke ngrënë, të hangë shakë të, të hangë shakë të. Borbardha në kohë moderne. Borbardha në kohë moderne. Nëjse. Tani, ky program nuk është se është gjithmonë shumë mirë, ka raste që ky program ka problemet më dha. Dhe zëtë se nuk është shumë mirë, nuk rrasë që është shumë mirë. Jo, vlerësohet nga të tjerë njerës, dhe nuk ka bitëm se e shojnë, ka shpesh programin, dhe po në ndodhë një defekt teknik, vu, mesajë, që mëra, po kjo s'ka rëndësi. Rëndësishme është që ne kje bëjmë këtu, nuk është e jemi gjithkohës tjetë. Për shumë, nga njëherë nga përfshinë ankthi i Rominës, kur i ikin tëftuarit moment në fundit, i vënohen në tëftuarit, edhe pas taj fillon dhe, po si të bëjmë, kjo që ka idiot, po jo për shumë, edhe në gjërat se natyre, dhe e ka fjallën për lidhen me Skype-in, jo tëftuarit. Internetin. Po. Që nga idiot internetin. Po pra, internetin. Nuk është se lidhjet e këto, erë pasere, dhe më në i malkone, këshu më ranë. Ndodhë, apo jo, Romina? Nuk thashtë... Me dhe mua ndodhë. E ndodhë. Por, asaj ndodhë gjithë mono është atë pa i qerejt, dhe më në... Dhe më qerejt kore parë se të filloj emision. Ka raste edhe gjatë emision. Dhe her pasere i lejmërojmë të ftuarit, po hikin, dhe më në... Qëllon, që vënohë. Shkon, po. Dhe prejtë që t'japi justifikimin e tyre. Po. Dhe justifikimi nuk është minutash, përse se ne bëjmë një mbledhje, t'improvizuar si do t'a plotsojmë të pjesët tjera, tjera. Pra ndaj, këto janë emisionet e mëgjesit në përgjësi, nuk është se në ndodhë vetëm ne, por në këto rase duhet këtë një riu përvojë, në ratë partë të rojë qëtësin. Po. Në ratë dy duhet këtë një playlist me këngët më gjatë atë mushme, që janë 12 dhe 15 minuta. Refrenin njështë në 2008. Kënga Earth e Michael Jackson i të shpëton. Po. Êshtë November Rain e Guns N' Roses, që është me seri. Êshtë si telenovel... Të është pra në minutën e 8, atje fillon. Êshtë një këngë e Meat Loaf, edhe jo të shpëton. Janë këngë gjatë. Pas taj kur je rënd, po kur je rënd fare, Shine on a Crazy Diamond 25 minuta, muta i hapësh, rehat, edhe këshu jenë regull, jenë regull. Si ku kjefësuar ata jetës. Po. Por, përveç kësaj, duhet kesh përvoj, duhet mësosh nga më të mirët, sepse reagimet që bërë në studio,
ndoshtë ati nuk i din, prandaj duhet studiosh. Në kjo është arsye që ne studiojmë emisionet e atyre që janë më të mirë se ne. Bëjmë shënime, bëjmë bledhje, siç bëjnë skuadrat e futbollit, taktikën edhe ne bëjmë taktikën e programit, duke marrë shembull nga më të mirë. Për shembull, ku ka më mirë se sa Top Channel? Përshëndesim gjithë fansat e këngës Tope Tope Papagallo. Dhe vetë shohim se si e kalon një situatë vështirë Ed Manushi, që bën programin e diell, apo jo? Po, edhe procesi. Ftojmë Brenda ta shohë këtë pjesë nga Inaf. Ka dhe gjëra që ndodhin, domethënë. Po. Sidomos kur ha sallat greke. Ka dhe disa mënyra të ngrënit kastravecit. Prandaj, ju lutem, janë disa produkte që nuk i përdor dot përpara se të shkosh në një emision. Se mund të shkaktoj, për shembull, do t'i japim një listë të ftuarve tanë, që para se sa të marrin pjesë në emision, të mos konsumojnë disa produkte të caktuara. Sidomos to me kë. Ato e kungull, kastravec, kajmak, kaçamak, kaçamak, krap, karas, dhe më thënë janë disa lojtë. Krapule. Nuk duhet t'i prejpit këto me kë, dhe më thënë është... Me gjithë kalon, si u sonë, Ed Manushi, pra, dhe më në mënyrë naturale, duhet të mësojmë nga Ed Manushi. Tani, pas pak do kemi titull kryesor të gazetave. Po, do t'i kemi. Dhe më tej pastaj një edicion të shkurtër lajmesh. Romina, entuziast si edicion, sepse Romina uroj që e kam çuar propozimin për të futur atë pjesën me telefonata. Hyper hire. Po e kisha çuar te pronarët e vjetër, duhet më çuar këtyre trime. Domethënë programi quhet Alo Romina, domethënë do të jetë përpara se të fillojmë ne. Edhe mund ta marrim parasysh, po mund ta marrim parasysh. Pra në 7 me 8, domethënë të jetë telefonata gjëra, domethënë është mirë. Në 7 fillojmë. Po. Ta fillojmë 106. Pas pak, pastaj do të kemi një lidhje nga New Yorku. Po, dhe shpresoj. Po po si lampa gjumë njerëzit patjetër do të po. Kur i kam thënë dje, sepse me sportistët, me sportistët është shumë e vështirë që dëgjojnë herët në mëngjes. Prandaj ti them mos fli. Dhe thash mos fli mbi të gjitha, sepse në New York i bie ora 1:40 e natës edhe... 1:40 e natës, rri njeriu do. Rri njeriu, po jo kur ka herë stërvitje në mëngjes dhe i kam thënë se mos nuk më zgjohesh. Pytje, po nuk të, nëse nuk të zgjohet, që do bëjmë? Këngë, do këndoj. Vendosim atë jo, 7 minutë. Jo, të premtoj që do zgjohet. Dhe e kam bajt fjallën se më ka shkrujt... A, të ka shkrujt Denis. Se mos e zëta 5 minutë që i fundit. Qa zbë pak? Po dremis pak. Vë festival në RTS, to e shime në YouTube që i dali gjumë. Do të shkojmë në New York, do të lidhemi atje me Denis Buzukjan, i cili është sportist, i mëma fighter. Bukur. Është nga Shkodra. Po tjetër, nga Shkodra, dhe se zbën të këmjetë. Është nga Shkodra, ka në ofkën The Great, ose The Greatest Ever, në botën e boksit. Dhe është vetëm 25 vjeç dhe synon titullin e botës. Ka gati 9 fitore dhe vetëm 2 humbje në gjithë karrierën e tij. Është duke ecur me hapa shumë të mirë në botën e boksit. Pastaj prapë në SBA. Prapë në SBA, domethënë prapë një tjetër pa gjumë, domethënë. Dy të tjerë pa gjumë. Dhe shtohet doza e pa gjumësisë edhe të lëndit njerëzve pa gjumë, sepse jo vetëm që ata kanë mbaruar një ndeshje. Po. Kam mbaruar stërvitjen dhe thanë, po mbarëm në orën 11 të mbrëmjes, por rrim deri nga ora 2:30 se kemi emision. Mirë, se mbas ndeshjes pim ndonjë njeriu në i birë, dhe më. Jo, nuk duhet të pinë para. A, nuk duhet të pinë, ka. Jo. Mëse vetëm ne, kur luni me quna të pinim, a? Pas emisionit të bëjnë se duan, para emisionit janë produktet ndaluara. Nga Amerika të kemi Ardrit Telushin, ish futbolist, dhe Ermal Moshin, ish futbolist, bashkë me luajtës të Eagle 2019 në Boston të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe në fakt bëhet fjalë për dy ish kampionët e flamurtarit të cilët kanë ngritur një akademi futbolli në Shtetet Bashkuara të Amerikës në Boston. Ata lan futbollin në Shqipëri, kanë luajtur me flamurtarin që të dy kanë dalë disa herë kampion, kanë qenë shumë të suksesshëm, por si pasoj e lotaris amerikane dhe jetës që po bëjnë atje, ata
u detyruan që të lini futbolin në Shqipëri, por të ndërtonin këtë akademi për të përfshirë dhe për mos e lënë kur futbolin në një farë mënyre. Sot na tregojnë edhe për këtë nism, edhe për vajtjen në Amerikë dhe për lënjen e Shqipërisë dhe për futbolin edhe për stërvitjen e natës së vonë që atyre do i kitë kaluar vetëm disa orë. E më së është një gjema. Nuk është një gjema. Që sot programin e mundëson Komiteti Kombëtar Olimpik Shqiptar. Të përshëndesin? Kokshi. Sepse prap do vazhdojmë me sport. Tuk se rranë nga Zvicra, nuk qojmë njerës shumë herët nga gjumi. Apo të shirë, edhe kur në pjesë të fundë. Po. Nga Zvicra do të kemi kampionin e Kosovës në drift, Fidan Kaludra, dhe do të kemi gjithashtu dhe Odeas Kuqi, cili është organizator i eventit të driftit që mbajt në fundjavë në Tiran, dhe i kosisht pjesë e kushot tim. Në Tiran në fundjavë ka qënë super spektakl të ksheshin në Tereza, dhe të gjithë të ardhurat e biletave, të gjithë organizimit, kanë shkuar për fëmijët e onkologjikut. Ka qenë një event bamirësie. E bëjnë çdo vit këta, në fakt. Po, Kufidani ka marrë këtëherë vendin e parë, ka triumfuar në vendin e parë. Shumë mirë. Ajo gjë që the dje ti për peshqit që do na kërkoni falje, ku e diu se çfarë, nuk funksionoi, kërkuam ne falje peshqit. Po, çfarë gjë ka ndodhur? Urdo? Falja është minore, falja është minore. Hynore është, por para martese. Po ta marrë shollol. Ndryshe nuk ka shenjë që të shkuton. Edhe tek bota hynore, si do kemi më vonë Miron Çakun, a i që falë është beqarë, do më dhe nuk është martu. Ose është burë. Po pra. Për tani, ta mendoj pak më të. Mendoj. Si beqarë që jam, kur falë i bje, që i bje? Nuk futesht e hynorja se e beqare e femër, po mund vazhdojmë. Mirë, sot në fokus janë demit dhe shigjetarët. Pra puno. U morë shqiptarisht vesh që nuk e demi. Më falë, kam bje emrin demi. Le ta kesh, ta gëzosh bje emrin, për nuk e demi. Nëse do t'jesh dakord më bu. Po, oke, që e kemi lënë? Nëse ndihesh... Kili që viti arshëm është viti demga. Po. Viti arshëm. Dëmën, viti arshëm që ka fisi onë. Fa. Ti them gaz demit. Sokër demit. Bëja gjefin. Ti them gjithve këtyre. Në bëjemi në demit. Sa e mirë demit, se kam blada. Neli demit. Neli demit, po. Demit sot nuk duhet të ndjen gjelos. Duhet të mbushen me frynë sel. Si jemi gjelos, nuk kemi. Si familje nuk kemi. Nuk keni. Jo. Nuk më rezulton të kemi shenja gjelozia në fistë. Sa mirë. Mirë. Vazhdojmë poshtë? Po ishim gjelos? Po ishit, do më lidhni vetë, në qëfar do bërë, deri në orën 4, pas të erë. Në orën 4. Në orën zyrtar, deri në orën 4. Do të gjdojnë, do më ti mendojnë që motelit e Tiranës deri në orën 4, punojnë. Do më e këtojnë, e qarë. Më ndodhë ku do, në rrugë. Se kam parë ato të Prizrenit, janë 24 me 7. Nejse. Ndërsa shigjetarët. Shigjetarët. Sot nuk duhet të ndërë, janë të djetorit, fundëntorit, fillim djetorit. Edhe me këta e zë shpeshti, pavërsi se me... E zë shpeshti, po su bëjë unë që në thonë yët. Në thonë yët. Nëse do të dalin, nëse do të kërkojnë në një takim sot, nuk duhet të gjejmë pretekste. Duhet me dalë sot? Duhet me dalë. Po si fëtot mi gocë? E mu se do ngrohet koha. Së ku ngrohet koha? Dhe në 12 gradë. Pas ta mi një qaj hudrë në lokal. Po një liksir, fix. Do shikon qëfar për tekst e është na të pi qaj hudrë. Si ta kon fare. Atere, sot është 20 djetor, apo jo? Se këtu e ke shkujt me 19. 20. Po si ka mundësi, se unë këtu e kam fix. Nuk e di. Po qëfar ka ndodur në 20 djetor? Kujtojmë lindjen e Mehmet Akifit. Mehmet Akifi është i famshmi i shkollave turke, këshumë e rano. Ka pasu një... Po, president, më duket, mos gaboj, apo e? President? Më duket se po, apo jo. Ka shkruar himnin e flamurit. Himnin e flamurit. Po e shkrimtar. Po pse i themi Akifin e këtit? Si zhen Akif? Po Akifin. Mehmet Akif Orsoj. Orsoj. Nuk lexohet që janë turqisht. Ashtu, e? Po e shqipëruar? Po Shakirit, pse i themi Shakirin e nuk i themi Shakiri, si që i themi Shakirës? Sështu. Po Shakirës si ti themi? Shakira. Si që ka emri në vërtet, dhe më. Okej. Pra ndaj e lapike. Dhe ta kjo Shakira më mirë të lutë, mos na ish. Po jo, po jati ka këtë originë dhe ka vënat emrë, dhe më në... Nuk në pyëti ne kure qëti gocën Shakira, dhe më në ishte...
Ne thjesht e njohim, domethënë. Në fakt në Shqip ekzistojnë emra, nuk janë shaqirë. Patjetër, mund të ketë zonja dhe zonjusha që na dëgjojnë dhe kanë emër shaqirë. Nuk është as, absolutisht asnjë gjë komike në këtë mes, domethënë. Sa si jemi bërë, si zonja Eni, që kur përmend një person kështu e përshëndesin. Po patjetër, përshëndesim zonjën Eni, domethënë, se kemi dhe shoqe, domethënë. Nëse e sqaruam Mehmet Akif-in, po. Të është si me i thonë Kemal Atatürk, për shumë. Po Kemali, dhe me të një sinë. Kemali ka Kemali. Po si Kemali ka, po Kemal Minxhosi që e kemi ambasador në Kosovë. Si themi, Kemal Minxhosi, të themi. Po, ashtu të themi, të themi. Po Kemal Stafa? Kemal Stafa. U bë shumë e komplikuar. Le të gatuajmë, vajza. Gatuajmë, gatuajmë. Makarona me kungull. Kjo është e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Çfarë kungulli do përdorim? Është kungulli verdh. A, e komplikuar. Është e komplikuar. Nuk e ka ikur Stina ankoma. Nuk e ka ikur. Do më na ka tepruar nga e kemi nga festa e ujit. E kishim deri para pak kohësh atë shportën ton produkteve. Po, po, po. A, e pas keni hequr, që kur ju thash unë që më gjan mua, do më kuptoj. Një fotografi time në kisha në këtë studio e hoqët. Do më thonë. Është vizuale, kështu, 3D. Jam nuk jam nga ata që vë fotografi në përzyra, do më. Edhe atë të bësh. Me gjatë të zbritë e një kungullin në zyrën time, që të pak të në kemi një shenjë identifikuse. Më thuaj, po. Do të ketë kungull? Po si. Të coptuar? Po, po pastaj. Salsiqe? Prit, një minut. Kungull, coptuar, që do i bëjmë? Fillimisht do zjem makaronat. Makaronat apo kungull? Makaronat. Po kungull do e pjekim? Do të skuqim. Si e skuqim? Ja, duro. Është fort, okej. Do të skuqim kungullin në vaj dhe në pak gjallë. Po. Dhe më pas do shtojmë edhe salsiqen e freskët të prerë. Florenca është kujdesur që ta zjedh salsiqe artizanale. Ta zjedh, ta zjedh. Ta zjedh, po. Artizanale, po. Artizanale, të bërë vetë. E, kuptoj. Më pas... Dëgjova derin që bërtiste qim pikë sabao, si ti me... Oke. Do kemi hudër, kri, piper, margarin, rozmarin. Rozmarin, në që është ke margarin. Krem djathi. Po i fusim gjitha bashkë. Djath ka çkavall. Po ky kungull i tetë me çopa të mëdha apo të vogla? Ne skuqim kungullin përpara në kubik. Në kubik. Po. Po do mbetet në kubik kungulli? Në kubik, po po. Amje. Tani se mos e bën purë Florenca. Me siguri do ta bëj purë. Do kam përshtypjen mos e pjek përpara, mos e pjek përpara dhe ta heqim me lulin domethënë, ndoshta. Ose në rende. Ose në rende e shej, ja. Ja. Unë do ta bëj kubik. A ti ta bëj kubik, gabim do ta bëj. Me thot drejtën. Zë, di shumë e shishme. Po i pëngjerit e fort. Po, ajo zhjet me pak ujt nga makaronat, po. A, zhjet, e ke provu në njërë, me kubika? Po. Ku? Po ishte kungull e shirë. A, ishte kungull e shirë. Kungull e shirë, është tjetë gjepë, dhe më. A do qënë kungull e shka, dhe më. Po, le të themi që të dalë një recetë shumë e shishme. Po, këtë nuk e vëmë dyshim, por rruga që në tregove ishte shto uj, shto mjell, dhe më dhe tani. Byrek me perime dhe djathë. Byrek me perime dhe djathë. Pytja është, petët janë gashme? Janë të gashme, kemi një pako petë gashme. Po s'kemi ko? S'kemi ko. S'kemi ko, s'kemi ko. Po në të projtë, sa petë do bëdhe nesë në një tjetër? Po, kemi në plan. E kemi në plan dhe kemi me perime dhe djathë. Po, në fakt perimet nuk e di pse e ka i quaj të këshu, se ka vetëm speca. Vetëm speca. Speca domate. Po, domate që janë? Ka speca të Po tani, kur themi perime, kemi grumbulluar disa. Po pra, dhe unë ashtu me ndova, në i qep, në i gjë, ka? Ka, ka qep, ka. E, pas ka qep, dhe. Pas ka dhe speca, pas ka dhe doma, një qeka, nuk e ckej. Në shumës perime, një perim, shumë perime. Po speci një është, pa përsi se e një gjyra. Një speca, i madhë, i madhë. Dy speca do me dhenjë. Po mi, kur e therë, bëhet i vogër, përfesh, e bën me copat vogër. Edhe speca dhejt në kubik. Bugur. Unë për shëmbull, bëreku, do t'i shtoja pak kungull nga makaronat. Qao, natë në mirë, pafshim, e bërek tjetër e. Gjusë, pra, është njëse Fabje bën, ja, Fabje ka në regu, sepse si ata njërës që e procesin se nuk e handë të gjithën. Gjusë me kungull, gjusë me përinë. A këtër se praktikoj vetëm familjen time, po dhe ju e praktikoni këtë gjusë, ma? Të gjithë e praktikojnë. Po mua pëse më qëllon të hajë atë gjusë me që nuk e përqenë as njerë. Mirë kjo, po me kejku që disa e duan me shërbet, disa e duan pa shërbet. Edhe këtë ndani me gjusën. Revani kek? E, po. Vjen një mosh, mas i martohesh, bën fëmijë, tjera, që njeri u këthe në një loj magazine. Kje prasysh kur fusim ushqimet e vjetra në frigorifer, për shumë, ose... Mbledh që angin. Edhe pastaj, mas ka të ditës e se i ha babi.
Do më është klasike në çdo familje, domethënë është. Familjen timi ja mami për shemb. Ashtu ë? Po. Më pse? Nuk e di, kursen. Nëse do. Më fal që ndërpres një dikë un që kishte ngelur gjysëm qetësues për kokën, po e pisi nuk e hedh dot si keq. Ashtu, të mërshme, të mërshme. Fal zotit. Mos kushtini kaq shumë se na fikë. Fal zotit nuk i ka ngel kontraceptivët, por për shembull un kam një shokun tim të ngushtë, domethënë që e kam tani nuk kam çfarë të bëj, është e keqja e domosdoshme jetës time e dioga, që e ka ngrënë gjelet detit deri për deri në shkurt një periudhë caktuar, nuk ja prekte njëri me dorë dikush duhet ta han. Si dita e groshit që kishte kaluar deri të premte, nga hëna të premte. Patjetër, patjetër. Nëse i doli emri teologut tonë Miron Çako, po. Po, sot do flasim për ritet e festave të fund vitit. Janë disa rite që në fakt më fani, i ndjek edhe unë. Të tipit? Të tipit që në orën 12 unë thyej një gotë. Oh. Natëse? Po, bërësi. Se dija? Në largojmë syrin e keqë. Unë të thyej që më përpara. Nga që nuk ka të uaj, kështu që... Qika, po, mbasi e thyej në gotën të bërtasin? Jo. Ta përdorë mos funksionon? Ma delegojnë mua, bile si të shkoj të thyej unë. Në orën 12, të natës. Interesant. Është ajo gota që kemi vjedhur kur ishim tap te klubi. Ajo gota që ka mbetur nga kompleti tek. E mora vesh. Po kështu nuk rrezikon, për shembull ta thyen te babi, nuk rrezikon divorcin, a? Jo. Jo. Thyet jashtë. E jashtë. Ja, po thyet gota e shtëpisë do. Babi ke gjumë. I thyet në komshi un kokë. Do ta provoj, ndoshta e nis 2023-in bar. Do të ecën bar. I lir. Do ta provoj, domethënë. Te gota e ke shpresat. Mironi do thotë, ta thym gotën apo s'ta thym? Mironi çfarë nuk do thotë, lloj-lloj ritesh tjera, sheg, thjerrza. Po thotë domethënë, ky është, ky më duket se shkundra, se dhe Mironi i martuam është, domethënë shkundra. Po gjithë unë do vazhdoj të thyej gjithsesi. Është edhe kjo që në datën 1 ti duhet të shohësh varet se kë person do shohësh te rruga. Do të djalë. Nëse e shikon për shumë të ri, do kesh forcë, do kesh fuqi, do kesh ritëm jetë. Ndërsa kur shikon një të moshuar dhe e shilodur viti ashtu do t'ikë, nëse shikon një fëmi, pa diskutim që do e kesh një... Do të shosh pa tjetë të rruga, apo këtë ka pësirë? Oh, hap dirë, mund shikosh komëshi, unë kujdes kë ke komëshi. Tani e kuptoj pse një shoku im është martuar disa herë. Kë ka parë? Shifte e për vitri, do më thëmë, i qëllonin, nuk është fajim. E për shëndes ato dhe gjithë gratë e ti, do më thëmë, për... Më pas në studio do të kemi Jona Hyseni. Jona Hyseni, po. E cila është një mjeshtre e qeramikës dhe nga tregon, qeramika nuk mund të vetëm pjatë, por edhe bizhu. Edhe bizhu. Bërzulluk, unaz. Dhe të mendoj që Jona vetë është mësuse gjuhës frangë. Por ama merret me qeramikë, do më thëmë, fantastike. Shumë. Fantastike. Pastaj? Do mësojmë disa rite. A, thashtë se ishte... Ne do t'i bëjmë... Që ritesh? Do provoj, me rite. Mbaj dhe Mironin. Ne isa. Mirë, i thamë të tëra, besoj, ta mbyllim të një emision? Ti të besoj të gazeta. A, ti të besoj të gazeta. Thashtë se kishim lidhë direkt. Pastaj.